Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin ton Shëndetin e Fokus. Në këtë emision të sotëm do të flasim për një tjetër patologji që lidhet me smundjet traumatike tek sportistët dhe jo vetëm do të flasim për dëmtimet sportive tek gjuri, dëmtimet e ndryshme ortopedike. Për këto të shumë të tjera, ju ftoj fillimisht të ndjekni një seri dhe rikthehemi sërish në studio. Sporti dhe aktivitetet fizike janë shumë të rëndësishme për të mbajtur trupin në formë dhe për shëndetin e tërësi. Megjithatë, rreziku për të pasur dëmtime gjatë aktiviteteve sportive është gjithmonë i pranishëm, pavarësisht nëse jeni sportist, profesionist apo thjesht një apasionuar pas sportit. Sipas statistikave, në SBA ndodhin rreth 3.5 milion lëndime në vit, te fëmijët edhe të rinjtë moshave deri në 14 vjeç që merren me sporte apo aktivitete të ndryshme rekreative. Pas ndrydhjes së këmbës, dëmtimet e gjurit rënditen si dëmtimet më të shpeshta sportive që ndodhin zakonisht në persona që merren me sporte si futboll, basketboll, ski apo tenis. Dëmtimet më të shpeshta të gjurit janë këputje e ligamenteve të gjurit që ndodhin në më shumë se 50% të rasteve, të cilat kërkojnë ndërhyrjen kirurgjikale edhe një rehabilitim të gjatë. Këto dëmtime mund të vinë për shkak të goditjeve të drejtpërdrejta në gjuhë, veprime të shpejta apo rrëzimeve. Në SBA çdo vit shënohen mesatarisht rreth 150.000 raste me këputje të ligamentit të kryqëzuar të përparme, i cili është një prej ligamenteve më të rëndësishme që stabilizon gjurin edhe ndodh kryesisht tek atletët dhe sportistët. Femrat janë më të predispozuara për të pasur këputje të ligamenteve të gjurit sesa meshkujt, për shkak se strukturat që formojnë gjurin tato janë më delikate. Endja dhe dhimbja janë dy nga simptomat më të shpeshta që janë të pranishëm pas traumave të gjurit, të cilat mund të jenë nga më të lehtat deri më seriozet. Atë shikues të nderuar, jemi rikthyer sërish në studio. Me mua këtu në studio është doktor Ilir Hasmuça, kirurg ortoped. Doktor, përshëndetje dhe kënaqësi që ju rikam në studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Atëherë doktor, do nisim pak këtë bisedë, flasim pak për dëmtimet kryesisht të dëmtimet sportive. Si që dim, po themi, kemi parë në ndeshje sportive, futbol e tjerë, shpesh nga rëzimet, goditjet, mund të pësojnë traumat të ndryshme. Cilat janë disa për këtyre traumave më të shpeshta? Të që thamë edhe në fillim, do flasim për traumat që ndodhin më shumë tek njerëzit që merren në sport. Po, nuk po fusim vetëm sportistë profesionistë, po edhe njerëzit e thjeshtë, cilët amatorë, po që merren me sport. Normalisht, pjesë sistemi muskuloskeletik që preken më shumë realisht janë pothuajse të gjithë artikulacionet ose kyçet e trupit, por më kryesori që preket më shumë ose më tepër që është më e ndjeshme është gjuri. Realisht, por jo vetëm, është edhe supi, thonë nëse s'ka për numerali në terminologjinë mjekësore. Janë kyçet që preken më shumë edhe pse më shumë trauma dhe dëmtime. Kështu që normalisht këtu do fokusohemi më shumë edhe do jetë edhe biseda. Po. Cilat janë disa prej, po themi, grup moshave ose kategorive që rrezikojnë më shumë nga këto trauma? Janë kryesisht të rinjtë ndoshta apo edhe normalisht grup mosha që preken më shumë janë të rinjtë, sepse është mosha më aktive, më e fuqishme, edhe që merret më tepër me aktivitete sportive. Më vitale, ajo që merret me shumë lloje sportesh. Po ti përmendim me radhë futboll, basketboll, atletik, not, absolutisht ka edhe sporte edhe më ekstreme se kaq, që normalisht shanset ose rrisjet për të su një traumë, thonë, janë akoma më të ndaj. Do shta qiklistët mund t'jenë? Qiklistët për tjeder, qiklistët edhe motoristët, që normalisht janë traumë akoma më të ndaj, sepse edhe forca goditëse dhe shumë një më e madhe se sa forca në rraset e sporteve që bëhet fjallë vetëm forca e trupit. Kurse në rraset e medhë motorizuar, forca është shumë më e madhe, edhe dëmtime mund t'jenë shumë herë më të ndaj. Kështu që do flasim pak më vonë. Me qenë se përmende që gjuri, po themi, është një prej artikulacioneve që preket më shpesh nga dëmtime traumatike, cilat janë, po themi, arsyet që e predispozojnë? Para se të flasim për arsyet, për mekanizmin, për llojet e dëmtimeve që pëson gjuri, normalisht do të flasim një çik për pjesën e ndërtimit të gjurit. E para është ky që më kompleks, më komplikuar që ka organizmi jon, sepse është ky që përbëhet nga shumë pjesë. Unë do mundohem të përmend të shkurt edhe sa më thjesht edhe njerëzit ta kuptojnë. E para është pjesa kockore, është një nga ato kyçe që përbëhet nga katër pjesë kockore. Po përbëhet nga pjesa e femurit, femuri është kocka më e gjatë ose kocka e kofshës, që është pjesa më fundore e tij,
Pastaj kemi pjesën e tibjes ose pjesa që është pjesa më e sipër me kërcierit. Pastaj kemi kupën e gjurit ose patelën, edhe ajo është pjesë e artikulacionit. Kemi edhe fibulën, fibula është po kockë e kërcierit që është kockë mbështetëse, jo peshë mbajtëse. Nuk është se merr pjesë drejt për drejt në artikulacion kyç, po merr pjesë për rrit stabilitetin e gjurit. E gjithë artikulacionit. Po, përveç pjesës kockore, normalisht edhe pjesa ligamentare, pjesa tendinoze dhe pjesa muskulare. Do të thonë, gjuri, të gjitha këto pjesë kockore që përmenda unë, lidhen ndërmjet njëra tjetrës me ligamente, me tendina dhe me muskuj, pra gjithë këto elementet e tjerë indet të buta, gjithse kocka është indi fort, rigid, nuk ka elasticitet shumë pakët, po ka stabilitet shumë fort. Pjesa tjetër, pra pjesa ligamenteve, pjesa e tendineve dhe muskujve, bën pjesën dinamike, ose pjesën më elastike dhe pjesën më të lëvizshme. Dinamizmin e artikulacionit. Artikulacionit gjurë. Ndër ligamentet kryesore, janë katër realisht, janë dy ligamentet ansore gjurit, i jashtëmi dhe i brendshëm, ose laterali dhe mediali, dhe dy ligamentet e kryzumë, ose kruciatët, që shumica njerëz pak a shumë e kanë dëgjuar çan këto ligamente. Zakonisht ligament... ndodhen tek, do themi, dëmtime sportive në futboll. Absolutisht po. Domethënë janë dy ligamente që lidhin pjesën fundore të femurit, thamë ose kockës kofshës me tibian ose domethënë në formën e kryqit, kryzohen me njëri tjetrin dhe japin stabilitet gjurit. Plus pastaj pjesa muskulare është pjesa e muskujve shtrirës ose kuadricepsi, themi ne, muskuli katër pjesësh, i cili bën shtrirjen e gjurit. Ose pjesa e hamstringut, pjesa e poshtme e gjurit, që është pjesa që e mbledh gjurin. Nuk është se do të përmendim me emra me detaje muskujt, po themi që pak a shumë kjo është struktura. Është një strukturë goxha e ndërlikuar dhe komplekse. Struktura, parë ne thashim fillim që është artikulacioni më kompleks edhe më ndërlikuar që ka organizmi. Plus, përveç këtyre kemi disa elemente të tjera, janë disa çeskëza me likid, pra që bëjnë ato likidin, ato lubrifikimin që bëhet artikulacionit dhe lejon lëvizshmërinë pa qenë nevoja që të ketë kufizime në lëvizje. Kjo është i kuadër, besoj shumë i thjesht i anatomisë gjurit, shumë i thjesht zoom realisht. Me idenë që njerëzit që na shohin jashtë kuptojnë, krijojnë një farë ideje se si është krijuar gjuri. Pastaj harrojmë që të themi edhe dy elemente shumë të rëndësishme që janë meniskët. Meniskët janë dy struktura, dy estëk të vegjël kërcor në formë gjysmë hone që vendosen mes femurit edhe tibjes. Për të mos lejuar lëvizjen majtas djathtas, po themi, ose për të dhënë stabilitet edhe në të njëjtën kohë dhe për të artikuluar sa më mirë dy elementet kockore. Thonë dhe për të zbutë, po themi, goditjet, edhe për të reduktuar të gjitha ato traumat edhe peshën trupore që bie mbi gjurë. Pak a shumë kjo është kuadri anatomik i gjurit. Po. Terma sa më thjesht, përsëm që edhe njerëzit ta kenë kuptuar se e thashim fillim që është i komplikuar, nuk është. Normalisht është një prej artikulacioneve goxha të ndërlikuar. Sa i përket po themi mekanizmit të dëmtimit, cilat janë format po themi më të shpeshta që rezultojnë me një dëmtim të gjurit? Dëmtimet e ligamenteve ndoshta fillimisht. Po, përgjithsisht mekanizmi është i tillë, o goditje direkte mbi gjurë, një forcë goditëse që bie direkt mbi gjuhë, ose mekanizëm indirekt që thotë jo goditje direkt mbi gjuhë, po për shkak të një përdredhje, rrotullimi nga jashtë ose nga brenda i gjurit, ose një spostim nga përpara ose një spostim nga mbrapa për shkak të një force që vjen nga jashtë. Gjitha këto janë elementë që ose forca mekanike, të cilat në mënyrë direkt ose indirekte japin një dëmtim qoftë të ligamentit, qoftë meniskut, qoftë pjesës kockore, qoftë pjesës muskulare, pa do thonë, gjithmonë dëmtohet për shkak të forcës goditëse, mund dëmtohet pjesa më e dobët, pjesa më e brisht e artikulacionit. Po themi në pozicionin që ndodhet gjuri në atë moment. Po. Në cilat raste hasen më shpesh dëmtimet e gjurit? Më tepër në po themi në traumat sportive apo në trauma të tjera automobilistike ndoshta? Përgjithsisht gjuri dëmtohet qoftë në po themi në aktivitete sportive, qoftë edhe në trauma nga aktiviteti përditshëm, siç mund të jenë përdorimi biçikletës, përdorimi makinës, përdorimi motorit, qoftë edhe eca normale, rrëshqitja diku, rënja nga shkallët, domethënë të gjitha format e mundshme të aktivitetit fizik, njeriu rrezikon që të dëmtojë gjurin, por jo vetëm, ëh. Megjithëse gjuri po themi është pjesa më
më delikat në çështën tim ose më është që pson më shumë goditje sepse njeriu tenton që të mbrohet realisht edhe ndoshta është pjesa që merr më shumë goditje. Po. Nëse fokusohemi pak më në detaj sa i përket llojeve të dëmtimeve. Normalisht për dëmtimet e gjuhurit pjesa duhet të kategorizohen realisht, kupton? Sepse mund të kemi dëmtime kockore, të pjesës kockore, pa dëmtime të pjesës së indeve të buta. Kujtën të buta thashë futen ligamentet, tendine, muskuj. Domethënë frakturat, çoft frakturat e femurit, pjesës fundore, çoft frakturat e tibias, pjesës më të sipërme, frakturat e kupës së gjurit, çoft frakturat e fibulës, pra kokës fibulës, bëhet fjalë për pjesën kockore, pastaj mund të kemi dëmtime të ligamenteve kolaterale, të ligamenteve anësore, që mund të jenë që kategorizohen në gradë parë 2, 3, 4. Mund të kemi dëmtime të ligamenteve të kryqëzuar, që shumë të rëndësishme, mund të kemi dëmtime të menisjeve, mund të kemi dëmtime të tendineve, mund të kemi dëmtime të muskujve, mund të kemi pra është interesi, po themi, mund të kemi dëmtim unik, pra vetëm dëmtime që mund të ndodhin. Mund të jetë dëmtime të përbëra, po themi, që përfshihet dëmtimi një pjesë kockore, dëmtimi një ligamenti, dëmtimi një meniskut, pastaj këto janë dëmtime më komplekse realisht edhe kërkojnë vëmendje më të madhe dhe strategji më të mirë mjekim. Po. Nëse marrim po themi një rast konkret, një person ose po themi një adoleshent i ri i cili merret me aktivitete sportive, nga një goditje gjatë lojës, mund të pasojë po themi një traumë po themi në gjuhë. Në gjuhë, po. Cilat do ishin po themi shenjat që tregojnë për një dëmtim serioz ndoshta? Shiko, normalisht një goditje në gjuhë ose në cilin do për artikulacioneve, elementin e parë klinik që ka realisht është dhimbje. Dhimbja pastaj që shoqërohet me një etje ose edem të asaj zonës goditur që mund të jetë nga minimale e mesme mund të jetë maksimale. Pastaj me shtimin e etjes kufizohet dhe lëvizmëria e kyçit normalisht. Mund të ketë vështirësi në mbajtjen e peshës. Ndoshta zona përreth është shumë e ngrohtë kur e prek me dorë. Mund të jetë e skuqur, pak shumë të ky është kuadri klinik që e detyron po themi personin që t'i drejtohet mjekut po. Të bëj një ekzaminim më thelluar pastaj për dëmtimin. Dëmtimi mund të jetë nga forma më e lehtë, po themi një kontuzion i thjesht të indeve të buta, pra thjesht një traumë, një goditje e lehtë pa dëmtime madhore, po themi qoftë pjesë ndoshta vetëm e pjesës muskulare. Mund të kemi thjesht një traumatizim përveç muskujve edhe pjesës kockore, pra me një edem po themi kockore dhe muskulare që me një, po themi, një kujdes më të madhe me zbatimin e ca këshillave dhe një mjekim të lehtë kalon për punë ditësh, por mund të jetë edhe në shkallë më të lartë pastaj që mund të përfshihet edhe frakturë kockore, dëmtim ligamentar, dëmtim tendinoz, dëmtim muskular, normalisht që duhet vlerësu më të thelluar. Edhe duhet të krijojnë strategji më e mirë mjekimi më mbrapa. Po. Sa i përket metodave të diagnostikimit, si ekzaminohet po themi një goditje traumatike në gjuhë? Normalisht e para gjë është anamneza, historia. Pra historia e dëmtimit. Ngjarje si kanë flasim për një dëmtim akut, nuk po flasim për një problem kronik. Me sa mbaj mend në emisionin e parë më duhet që kemi bërë, kemi folur për dëmtimet degenerative, dëmtimet kronike të gjuhës. Po që janë të kurse sot po flasim për dëmtime akute, kupton? Flasim për gjëra që ti ishe mirë, bukur, si ishte se dhe shqetsimi, merë një goditje, qoftë direkte, qoftë indirekte, në gjuhë, dhe fillon dhe shfaqet klinika. Pa, e para thamë është historie, një person që vjen. Falë, doktor, me qenë se jemi të kjo pika, në, po themi, në praktikën tua, ju ka ndodhur rastet cilat pacient nuk e referojnë, po themi, historinë për një arsye ose një tjetër të traumës si ka ndodhur dhe kryojnë histori tjera, thjesht. Shiko, ka njerëz që realisht ai vjen i shqetësuar për shkak një dhimbje, po themi, shumë lehtë, po themi të gjurit. Pavarësisht sa i ecën e mbledh dhe shtrin gjurin, dhe diku ka një lloj parehatie për shkak se ka një dhimbje dhe vjen te ty, sidomos kur janë mosha të rresë, po të janë mosha të mesme ose të vjetra, realisht mund të shkojë mendja që është problem reumatizmal ose degenerativ. Një problem kronik, justifikohet, e kupton, ndoshta një punë të rëndë që ka bën shtëpia gjithmonë. Kurse një moshë e re që është aktive, forcat rigjeneruese janë mbi ato rigjeneruese, por që nuk mban mend që të ketë një histori traume, vjen dhe thotë, shikoj, un kam një dhimbje në gjuhë. Ti çe pyet, shikoj, mban mend ti je goditur diku, ose komba ka ikur keq diku. E thotë, nuk më mend, un di që jam grit sot, nesër, u di që dje, po themi që kam një dhimbje që sa vjen dhe shtohet.
Ngoqë ai nuk mban mend, por ekziston mundësia ngaherë që edhe në gjumë ose edhe pa dashje duke ecur nëpër shtëpi e ka godit xhurin, po themi një cep tavoline ose një cep komodine, nuk dihet, por që nuk e mban mend, në atë moment nuk është se ka ka ndier gjë, po me kalimin e orëve, qëse të ndihmë se është shumë i madh, po edhe qëndrimi gjatë në këmbë, aktiviteti ka qenë po njësoj, ndoshta edhe më shumë se zakonisht. A ka filluar të ecë gradualisht, po jo ecë realisht me kalimin e kohës, jep të dhimbje sepse normalisht do të presioni, shtypen bresat nervore të asaj zone aty dhe javën të parë aty, kështu që ndodh edhe kjo pjesë. Vijojmë tek pjesa e diagnozës, domthonë si përcaktohet. Pra, siç e tham, e para është historia, pra merrim historinë e traumës. Pacienti vjen dhe thotë përgjithsisht, po nëse do flasim për historitë e traumës sportive, shumë dikush, shembull konkret, dikush thotë po luaja futboll. Një moment caktuar, këmba iku keq, u përdrodh, rash mi gjuhë, diçka e tillë, dëgjova një kërcitje. Kupton edhe në momentin që tentova që ta lëviz ose ta përthyer ose ta drejtoj gjurin, ta shtrij gjurin, e kisha të pamundur sepse kisha dhimbje, kupton? Do vjen realisht edhe i shqetësom shumë. Drejtohet. Po drejtohet te mjeku. Kjo është historia e parë, thotë kam dhimbje, e shoh gjurin të ecur, nuk e mbledh aq sa duhet, nuk e shtrij aq sa duhet sepse nuk ma lejon. Tregon në mënyrën se si u dëmtu, thotë po ecja, po vrapoja, shkela topin, ose dikush më goditi, gjungju, ose me këmbë, ose i ku gjuri keq, u përdrodh, dëgjove i krisit madhe, do thonë një zhurmë të madhe. Gjitha këto janë, shek, do thonë, historia në tregon që po flasim për një dëmtim traumatik, freskët, qof me goditi direkte, qof me indirekte, që thamë. Dhe në momenti që pacienti referon këtë gjo, unë si mjek, dhe kolegët e mi, normalisht, fillojmë ekzaminim fizik. Në parë gjë, e këqyrim gjurin, shofim nëse kemi deformime, para punës, nëse kemi, krasojmë me gjurin tjetër, kemi etje, s'kemi etje, është etje e letë, etje e shtuar gjithë më ratë, tonë. Bëjmë disa teste, pra, prekim me dorë, e palpojmë, bëjmë disa levize, për të parë, për të testuar ligamentet, qof kruciatet, qof po themi kolateralet, sepse ne edhe klinikisht arrim të kryejmë një farë ideje. E llojit të dëmtimit që po, më ke ndodhur. Po, ne fillojmë të dyshojmë. Do të thonë, varësisht të testave, ne fillojmë të dyshojmë. Mund të ketë dëmtim të kruciatit anterior ose posterior, apo mund të kemi dëmtim të ligamentit kolateral medial ose lateral. Mund të kemi dëmtim peniskut, pa të gjitha këto janë dyshime. Pastaj për të vërtetuar dyshimet, pastaj për të heqë dyshimet, për të thelluar më tepër diagnozën. E mirë, domthonë është protokoll, normalisht ne bëjmë një grafi të gjurit, nuk është se me grafi do shohim problemet e ligamenteve apo meniskeve, po do shohim nëse kemi dëmtime kockore ose jo. Përjashtojmë dëmtimet kockore, pastaj përqendrohemi te pjesa e ligamenteve dhe indeve të buta që realisht për ta vërtetuar, nëse kemi vërtet dëmtime dhe gradën e dëmtimit, është rezonanca magnetike që është gold standard, por është edhe artroskopia. Artroskopia është një element para një mënyrë diagnostikimi dhe trajtimi. Pra, artroskopia është një aparat me cilën ne, do më thënë, futemi në gjuhë pa bërë incizionet mdaje, mikroincizione me mikrokamera dhe shikojmë aty, nërmjet teknologjisë më të fundit, shikojmë strukturat e ligamenteve të kruciat dhe edhe meniskeve dhe vërtetojmë, po themi, nëse ka apo jo dëmtime. Direkt, nëse ka çarjet meniskut, nëse kemi dëmtim të ligamenteve, pra, këputjet plot ligamentit, ose këputjet pjesme, ose s'ka dëmtim fare, e kështu me radhë. Pra, gold standard është grafi, rezonancë magnetike, artroskopia. Artroskopia pastaj përdoret edhe për trajtim. Edhe për trajtim. Po, pak a shumë kjo është mënyra se si diagnostikohet një problem, një traumë i gjurit. Për të parë nëse kemi, apo nuk kemi dëmtime kockore, ligamentare, apo meniskale. Doktor, po në rastin në qofë se, po themi, pas ekzaminimit, shije që ka dhe dëmtime po themi kockore, fraktura. Si vijohet më tej? Mbarësitë frakturës realisht, për shembull, nëse kemi frakturat e tibjes, pa pjesës kërcirit, po përgjithsisht quhen frakturat e platos tibiale, është pjesa e poshtme ku mbështetet femuri. Përgjithsisht në, do thonë ajo klasifikohet në 6 gradë, parë 2 3 4 5 6. Normalisht nëse jemi në të gradë e parë mund ta kalojë dhe konservativ, mund. Mirë po, dhe gjuri e mirë është të filloj lëvizje sa më shpeta, sepse një gjuri që ndronë për kod gjatë, pa lëvizur, normalisht, fillon gjuri dhe ngrinë,
humbet lëvizmërinë, kështu që ndoshta më brapa do ketë nevojë për një fizioterapi shumë të madhe. Kështu që neve na intereson që do të gjejmë një zgjidhje që të jetë sa më e shpejtë, e shpejtë, pra qëllim që të fillohet sa më shpejt riabilitimi i gjurit. Kështu që normalisht në rastet e frakturave, shumë në rast, varësisht gradës, në varësisht gradës vendoset trajtimi, po përgjithsisht dy janë metodat, janë konservativ dhe kirurgjikal. Kur jemi në gradat të larta të frakturave, normalisht synohet, jo synohet, po kërkohet trajtimi kirurgjikal edhe rifillimi sa më shpejt i riabilitimit. Do të thënë, mund të kemi përveç tipjes, mund të kemi fraktura të femurit, pjesës sipërme të femurit ose fraktura të kupës gjurit. Normalisht kanë nevojë që të fiksohen, edhe të reponohen, të çohen në vendin e vet, edhe të lihet kopës të organizmit që ta rikuperojë. Po, në rastin po themi në trauma masive që mund të jenë dëmtuar, po themi si koska e kofshës apo koska femorale, koska tibiale, ndërhyrja po themi është një zëvendësim i artikulacionit si varet nga gradat e dëmtimit. Shka, përgjithsisht synohet që të ruhet artikulacioni vet. Sepse të zëvendësosh artikulacionin me protezë, më thonë në rastet tjera është sidomos mosha të reja, flasim për mosha aktive që supozohet që do jetojnë në mënyrë aktive edhe 30-40 vjet të tjera. Imagjino ti vendosësh një protezë. Synimi është gjithmonë që të rikuperohet pjesa kockore e vetja. Ti afrohemi pjesë origjinale. Pra ky është synimi i operacionit. Përgjithsisht në traumat komplekse, edhe strategjia normalisht është pak më e komplikuar. Kurse kur kemi dëmtime mono, pra po themi thjesht dëmtim të një pjesë kockore, vetëm ajo ose dëmtim vetëm të një ligamenti ose dëmtim vetëm të një menisku, situata është pak më e lehtë sepse përqendrohemi vetëm tek ajo pjesë dhe koha e rikuperimit është më e shkurtër. Do të vijojmë në pjesën e dyt, në pjesën e dëmtimeve të njëjtëve të buta dhe rikthehemi. Atëherë shikues të nderuar, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër dhe rikthehemi në pjesën e dytë për të vazhduar bisedën me doktor Ilir Asmuça. Atëherë shikues të nderuar, do të vazhdojmë bisedën tonë në këtë pjesë e dytë duke folur për dëmtimet traumatike të gjurit, do të fokusohemi konkretisht tek dëmtimet e njëjtëve të buta. Atëherë doktor, flasim pak për, siç thamë, për dëmtimet e njëjtëve të buta, dëmtimet e ligamenteve, menisqeve, ligamenteve kruciat. Fillimisht po themi dëmtimet që janë teke, po themi dëmtime vetëm po themi një ligament. Si cili është mekanizmi i dëmtimit, çfarë klinike shfaqin? Po flasim më konkretisht. Nëse do flasim për dëmtimet e ligamenteve kolaterale, këtyre anësorë. Normalisht përgjithsisht ato dëmtohen nga goditje direkte. Pra, për shembull, po flasim për ligamentin anësor të brendshëm, goditet gjithmonë nga jashtë. Nga jashtë brenda. Nga krahu i kundërt, po. Nga krahu i kundërt, nga jashtë brenda dhe gjuri që futet nga brenda, ndërkohë që pjesa e kërcirit del nga jashtë. Donë i traumë më madhe që po themi ligamenti ka të pamundur që të mbajë stabilitetin e gjurit në atë moment. Dhe ndodh që një pjesë atyre fieve mund të kputen, ne mund të kemi rupturë të pjesme. Pra, mund të kemi edhe rupturë të plotë. Në gjurë është totalisht stabil kur ti bën pestin, pra ai në momentin që ti tenton të rish në këmbë, domethënë duket sikur futet nga brenda. Ky është dëmtimi i ligamentit kolateral medial. Në kurse i lateralit është një tip mekanizëm, por nga krau, pra goditja vjen nga brenda dhe detyron gjurin që të trotullohet nga jashtë. Dhe e bën gjurin jo stabil nga pjesa e jashtë. Kështu që ky ligament realisht ozon ka kohën e vetë rikuperimit. Përgjithsisht, pra, shenjat klinike janë ka dhimbje, pra këtë instabilitetin anësor, paqëndrueshmërinë që ka. Anësore që ka gjuri, ka dhimbje në një pikë, pra tek pika ku ai inserohet, aty pjesa ku ka të kputen, zona ku ka filluar edema. Pra nuk është dhimbje, po themi e përgjithshme. Jo, nuk është dhimbje e përgjithshme, është një momenti që ne e testojmë, aty ku prekim me dorë ka gjuxhë dhimbje. Dhe plus që është ndëhetur, plus që është e nxehtë ajo zonë aty, plus pacienti nuk lejon që ta prekësh, do të kufizon pak lëvizje për shkak dëmjeve. Përgjithsisht diagnostikohet lehtë, do të thësh klinikisht, nga aspekti ekzaminimit për ta vërtetuar 100% realisht që është ajo. Dhe nuk ka gjë tjetër që e shoqëron, sepse mund ta shoqërohet edhe në menisk. Mund të ketë dëmtim. Mund të ketë dëmtim i ligamentit kruciat. Kështu që mirë është bërë një rezonancë magnetike që e vërteton plotësisht. Qofse vërtetohet që është vetëm njëri nga ligamentet ansore dhe pa kruciat apo dëmtime të tjera, qoftë muskulare, gjithë më radh, drejtimi përgjithsisht kalon konservativ.
Do të thonë, kalon konservativ 4 deri në 6 javë, aq që duhet koha e rikuperimit. Metodat, po themi, e më përparshme përdornin longeta gipsi. Pa, ta vendosin këmba, në allëqi, po themi gjithë. Vendosin në allëqi me këmbën e shtrirë 180 gradë, ose me një, po themi, një këmbë shumë të lehtë gjurit, 20-30 gradë këmbë të përthyer. Kaq, minimalisht 3 deri në 4 javë, sepse nuk mund ta lëmë gjurin më shumë. Në atë periudhë. Mirë po, metodat e fundit tregojnë që e thamë edhe përpara, një gjuhë që qëndron i pa lëvizur për kohë të gjatë, mbrapa do të çike e vështirë për të rikuperuar lëvizjet. Që neve na intereson që të përdorim metoda të tjera ku lëvizmëria të fillojë më shpejt. Që përgjithsisht tani përdorim suportet e gjuhit me gradacion, është pjesa më e mirë normalisht, ku ti vendos po themi 20-30 gradë fillimisht, pastaj fillon e shton gradacionin gjithë me radhë, derisa të shkojë periudha 4 deri në 6 javë që i duhet gjurit që të rikuperohet. Në momentin që heqim suportin, normalisht edhe lëvizjet e gjurit janë më të janë pothuajse të ruetura dhe fizioterapia që do i duhet, domethënë ndehet në grada më të lehta. Domethënë kjo është pak a shumë për pjesën e ligamentit kolateral. Do të flasim për ligamentet kurçare realisht, që është janë ligamentet më të rëndësishme të gjurit. Domethënë nëse ato dëmtohen, se mos e moshat e reja, pra nëse kemi rupturë të plot, po qoftë edhe të pjeshme, po qoftë është e plot, realisht metoda më e mirë për rikuperim realisht është operacion. Dhe kirurgjia rikonstruktive. Pra të rikonstruktohet ligamenti njësoj si që ishte më përpar. Dhe metodat janë disa, po metoda më mirë është përdorimi i artroskopisë. Dhe marrja një grafti, po themi një materiali të ngjashëm me tendinin, me ligamentin që ligamentin ishte. Pra normalisht merren disa pjesë trupit, është procedurë teknike kjo që nuk është se i intereson shumë njerëzve. Dhe krijimi i një ligamenti tjetër të ngjashëm si ai me të njëjtën fortësi. Dhe montimi dhe riparimi i këtij ligamenti. Ka një diçka pozitive realisht. Në këtë rast operacioni thatë me artroskopi është i mbyllur, po themi nuk është. Është operacion i mbyllur, thjesht kemi mikrokirurgji, pra incizion prej vogël ku futen pjesët e artroskopit, një pjesë është kamera, pjesën tjetër është pjesa ku vendosen manipulimet. Pjesa që do punohet realisht. Është metodë e hapur, pacienti që të nesërmen në është në këmbë, mund të filloj fizioterapi nga pak me ushtrime izometrike për të forcuar pjesën e muskullit kuadriceps, e muskullit. Dhe ndoshta për punë 6 muajsh, personi rekuperohet plotësisht, 6-9 muaj, rekuperohet plotësisht edhe bëhet i aftë edhe për sport, siç ishte në fillim. Kjo ideja është që të rikthehet jetës vetë normale, pa mos ketë kufizime. Kjo është ide. Zakonisht kemi dëgjuar, po themi kjo periudha pas dëmtimit mund shkojë deri në 6 muaj. Normalisht sa është periudha e rikuperimit? 6 deri në 9 muaj. 6 deri në 9 muaj. Pastaj varet sepse normalisht nga shkalla e dëmtimit, por edhe nga konstrukti. Ne përmendim që po nuk është se ndam, realisht përmendim që gjuri realisht ka dy komponente shumë të rëndësishme, domethënë, nëse do ndajmë dy bllogje ndaj, kemi komponentin statik, që është pjesa kockore, po kemi edhe komponentin dinamik që është pjesa muskulare. Kështu që normalisht për të, po themi, për të lehtësuar punën e, po themi, stresin, impenjimin e ligamenteve të pjesë kockore, normalisht një sistem muskular, tendomuskular i fuqishëm, realisht kompenson, po themi, 50-50 këtë strukturë të ngarkesë. Kështu që normalisht mbas operacionit personi ka nevojë që të rikuperojë dhe masa muskulare e cila për shkak të dëmtimit, sepse varet edhe koha kur ti ke ardhur te mjeku, sepse dikush e dëmton ligamentin kruciat, po nuk vjen më një herë, vjen mbas 3 javë, 4 javë, 5 javë, 2 muaj, 3 muaj. Kjo është një kohë e humbur. Për shkak të dhimbjeve që ka pasur, pjesa muskulare nuk është përdorur dhe ka rënë pjesa muskulare, kështu që varet, domthonë është momenti kur fillon procedura drejtimit, sa shpejt fillon rehabilitimi me fizioterapi e me radhë. Kurse ndodh nga herë që dëmtimet mund të kesh thjesht dëmtim meniskut, kupton? Pra, për shkak të një, po themi, një ecje në dishez, po themi, një rrëshqitje, rrëçar menisku, kupton? Rrëçar pjesë menisku, e cila dhem nuk lejon që gjuri të flektohet, ka një dhimbje në një pikë, mjeku arrin, domethënë, për shkak të mekanizmit që referon pacientin, shkak të klinikës që shfaqet, dhimbja e tij gjithë më radh. Pastaj vërtetimi dhe me rezonancë magnetike që kemi të bëjmë me një menisk,
Dhe me nisku normalisht i dhimbshëm duhet të operohet, realisht pastrohet edhe pjesa e dëmtuar ose të çepet nëse ja lejon, varet në cilën pjesë të meniskut është ka ndodhur dëmtimi po. Për të rikuperuar dhe kjo normalisht është procedurë e thjeshtë, e shpejtë me artroskopi. Pacienti ecën, po themi 3-4 orë mbas operacionit, rikuperon shpejt e me radhë me radhë. To janë dëmtime mono, thamë, do thonë, kur të pashoqëruar me dëmtime të tjera. Tjera. Por mund të kemi edhe dëmtime komplekse. Përgjithsisht dëmtimet janë komplekse. Kur kemi dëmtuar kruciatin, duhet parë sepse mund të dëmtuar edhe një nga meniskët. Por duhet parë se mund të dëmtuar edhe një nga ligamentet kolaterale. Nëse ndodh që është dëmtuar një nga kolateralet, është dëmtuar edhe një menisk, është dëmtuar edhe ligamenti kruciat, gjuri është pothuajse totalisht stabil. Ne kemi të bëjmë ato që quhet triadë terrible, i themin. Jo triada e të mërshme, 1, 2, 3, pra 3 element. Dhe strategjia e trajtimit të ndryshon pastaj. O i nështrohesh ndërhyrjesh me një herë për riparu, po themi, kruciatin edhe menisun, ose pret të rekuperohet kolaterali pa ndërhyrje kirurgjikale, dhe pastaj një fazë të dytë fillon dhe riparon kruciatin edhe meniskun. Është Dëmtimi kompleks edhe trajtimi do jetë më kompleks. Patjetër, edhe faza e rikuperimit do jetë më e madhe sepse ne themi 6 deri 9 muaj, po kur janë dëmtime masive, mund të edhe një vit. Do që të rikuperohet 100% dhe të bëhet për aktivitet 100% normal, pra totalisht po var. Po në rastin po themi kur përveç dëmtimeve të indeve të buta mund të kemi thamë edhe fraktura, siç e përmendëm më sipër. Po themi një dëmtim masiv, po themi traumatik i gjurit. Në këtë rast po themi trajtimi është i njëjtë me artroskopia, po kërkohet ndërhyrje e hapur. Shiko, ka raste ngaherë që normalisht mund të kemi fraktura, më rëndësishme në atë moment është trajtimi frakturës. Pra duhet fiksohet fraktura, edhe pastaj mund të mendohet për kruciatin, po ngaherë mund të jetë vonë pastaj për pjesën e kruciatit dhe fillon të për proceset degenerative të gjurit pastaj. Që fillojnë probleme kronike. Një gjurë që realisht ka psuar të traumë, realisht një gjurë shumë i vuajtur. Dhe ka pritshmëri shumë të larta që të ketë pasoja shumë të larta pastaj mbrapa, duke pas probleme degenerative, reumatizmale, të gjitha me radhë, është i predispozuar të pas gonartroza ose artrit gjuri e me radhë. Dëmtime që mund të jenë më vonshme. Dëmtime kronike pastaj më vonshme që, do të thënë, ngaherë nuk mund të jenë 100% të rikuperueshme. Po. Sepse thamë, nëse kemi të bëjmë thjesht me dëmtime sportive, futboll, basketboll, çdo lloj sporti tjetër, po themi, pa mjetet motorizuara, normalisht nuk mund të jenë në këtë gradën e frakturave që po përmendim. Por nëse bëhet fjalë për sistem, makinë dhe motor, normalisht mund të kemi edhe dëmtime shumë të masive. Përveç gjuhës mund të kemi përveç dëmtimit kockor, mund të kemi dëmtim muskular shumë të fortë, pra të kuadricepsit, të hamstringut mbrapa, domethënë mund të kemi mungesë indesh, mund të kemi mungesë indi kockor, mund të kemi mungesë muskuli, domethënë deri diku në këto raste që janë raste ekstreme mund të kemi edhe invalidizime të pacientit, e kupton? Nuk është se s'po flasim për raste të thjeshta, flasim për raste shumë ekstreme. Po. Meqense përmendëm domthonë traumat e ndryshme që mund të ndodhin, cilat do ishin po themi disa mënyra si mund t'i parandalojmë këto, si mund t'i shmangim po themi në rastin e dëmtimeve sportive, dëmtimeve automobilistike me makinë, mjete motorike të ndryshme. Normalisht disa parime të përgjithshme që mund të kemi sa më kujdesshëm, po themi, kur ti përdor bicikletën, e mira është të mos të kalosh shpejtësia një. E dyta të mbahet kokorja, të mbahen këto gjujse, të mbahen pjesët e bryllit, pra të mbrohen pjesët e trupit. E dyta normalisht duhet të kesh një, po themi, një mjet me cilën ecën, do sa më të kolaudum, po themi, qoftë nga ana e sistemit frenimit, qoftë nga ana e komoditetit, qoftë nga ana e elementeve të sigurisë. Në rastin po themi, aktivitetit sportiv, do mundohesh që të shmangësh sa më shumë përplasjet, po themi, kontakte direkt me tjerët. Përdorimi, po themi, i këpucëve ose atleteve, po themi, që nuk rrëshkasin, do të thonë, kanë një forcë fërkimi shumë të lartë, që nuk lejojnë që ti të bësh, po themi, veprime, rëshkice mbi gju. Po thuj se janë, do më thonë, ti thush dikujt që si mund të ruhesh, i bje që mos të ecësh fare, kupton, mos dalësh fare nga shtëpia, të rish në karrige, në divan, në krevat, kupton. Kështu që praktikisht për sa kohë që njeriu do eci,
po do jeti është i gjallë dhe lëviz, patjetër do ketë edhe dëmtime. Edhe riskun, edhe rrezikun. E rëndësishme është që e rëndësishme është kur dikush ka një dëmtim, e mirë është gjë më e mirë që mund t'i bëj vetes vet është që atë pjesë të dëmtuar ta imobilizoj. Me çfarë mund të ketë aty? Themi një dras, një cop, një peshir, mjafton që ta imobilizoj, mos ta lëvizim me dorën e vet. Ose mos lejoj dikush që ta lëvizë. Ta lëre ashtu derisa shkojë te mjeku. Kupton? Dhe mjeku pastaj vendos ç'a duhet bëj. Nuk duhet bëj as fërkime, as dëgjon tentativa reponimi. Absolutisht asgjë. Mjafton që mjafton do ishte. Akulli është gjë më normale e mundshme. Akull mbi një rrob dhe kaq. Derisa shkosh te mjeku, pa që nevoja, se nuk duteni të po normalisht njerëzit thon mjeku popullor, mjeku popullor, mjeku popullor. Okej. Okay. Shumë mirë. Kan zgjidh punën vet pa aq kosa ishte, po e mira është që të shkohet pikërisht tek ai njerëz që është më kompetent dhe di se ç'ndodh aty brenda dhe kush mund të jenë dëmtimet që mund bëhen. Normalisht nëse siç tha domun dëmtimet e ligamenteve, po themi të brendshëm të gjuhit mund të jenë normalisht që kërkojnë ndërhyrje dhe nuk mund të trajtohen. Po nuk mund trajtohen sepse ka shumë njerëz realisht, gjoj shumë njerëz që thon, shkoa un kam gjetë një fizioterapist shumë mirë, ai këtë distorsionin, po themi ndrydhjen, nëse kemi dëmtim për shkak të pjesës këtyre ligamenteve, kjo distorsion, ose ndrydhje. Ai ma trajton për 3 javë në rregull. Okej. Do thon fizioterapia është një nga metodat e trajtimit të ortopedit. Po nuk është ai trajtimi. Trajtimi vendimtar, po thon. Është një nga format e më tutshme. Po. Që vjen pas trajtimit. Pas trajtimit bazë, por të rikuperoj lëvizjet edhe edhe forcën, po themi, të artikulacionit, duhet fizioterapisti që është faza e fundit e rekuperimit, por nuk mund të jetë faza e parë e rekuperimit. Po në momentin që ti ke një dhimbje, ke një, po themi, një etje aty, një gurxha e dëm, do thonë ti nuk mund të fillosh lëvizje sepse lëvizja e shton akoma më shumë atë gjë. Do në momentin që qetësohet artikulacioni, bie etura, bie pezmatimi ose inflamacioni, qetësohen dhimbjet, atëherë ti fillon fizioterapi të lehtë për të rikuperuar pjesën muskulare. Normalisht këtë e vendos mjeku, nuk e vendos vetë personi. Vetë personi ose kushdo tjetër që nuk është kompetent për këtë punë. Kështu që më e mira është ngaherë mos veprimi, është më mirë se veprimi në këtë rast. Meqenëse do të kemi në minutazhin e fundit, ndoshta një mesazh, po themi një përmbledhje e fundit sa i përket këtyre problematikave dëmtimeve të ndryshme. Normalisht e thash edhe më përpara, jemi njerëz gjallë. Për sa kohë që jemi gjallë do lëvizim, për sa kohë do lëvizim, edhe do dëmtohemi. Por rëndësishme është që kur dëmtohemi, gjejmë zgjidhje më të mirë. Zgjidhja më e mirë realisht është drejtohemi te mjeku. Qoftë edhe për, po themi edhe për i këshill banale realisht, mund të jetë diçka shumë e vogël, po mjafton që mjeku e shikon, e konstaton, e mendon që nuk është gjë serioze, mjafton që ai do të japë një këshill minimale, dhe ti mund të përfitosh shumë, kupton? Kemi pasë raste realisht, kam pasë edhe vetë, nuk është se kam një eksperiencë shumë madhe, por gjithsesi kanë ardhur njerëz që mbasi, po themi, e ka trajtuar atë dëmtimin e vet që ai ka menduar lart e poshtë te njerëz jo kompetent, në moment të caktuar është dorëzuar edhe njeriu jo kompetent, i ka thonë shiko për mendimin tim, shiko te mjeku tani, kupton? Dhe në momentin që vjen te ty, domethënë gjithë ajo periudha që ti do kishe përdor për trajtu me ato këshillat më bazike të mundshme dhe pastaj ai vjen momenti që për ne si mjek fillon faza e fizioterapisë. Do thon kur ai i ka djeg gjitha etapat, domthon, dhe ti si mjek domthon, por po tani çfarë do bëjmë, kupton? Domthon i bësh të korrigjosh gabimet e dikujt tjetër që fakti që po, vërtet është. Mos të shpreh ndonjëherë koka bën koka pson, po. Shpresoj mos themi, këshilla më e mirë është dëmtimet tjela e mira është direkt e mjeku. Nuk e mundësi sot, sonte, nësë ke mundësi sot, me të ftohta këmë më lartë, ose gjymtyrën lartë, po themi, gjymtyrën lartë, pak me të ftohta me i qetësus nga gojë dhe kajqë, pritë dhe sa shkosh nesët e mjeku, asë një lëgjëve tjetër, asë të ngrota, asë fërkime, absolutisht, asë një lëgjë manipulimi me dorë, absolutisht asë gjëllë. Edhe në momentin, po themi, që mund tjetë një dëmtimi vogël, ndoshta, për arsye, po themi, për të bërë një kontroll, do ishte mirë që mos neglizhohej. E mirë është mos neglizhohej, sepse ngaherë tha, i gjë e vogël, nëse lihet kohë gjatë pa u, po themi,
pa u trajtu, që është edhe me gjë më minimale, më bazike, mund të komplikohet nezër. Se ne nuk e dim, sepse ka të bëjë shumë edhe gjendja fizike e gjithë e cili për nezë, sistemi imunitar, në mënyrë se reagon trupin e dëmtimeve, dikush ka që rekuperon shumë shpejt, dikush ka që nuk rekuperon shumë shpejt, që këshilla më mirë është drejtoni të mjeku i dur, të mjeku specialist. Qofse nuk keni mundësi të drejtoni të mjeku specialist, shkoni të mjeku i familjes ju orienton. Drejtoj, po. Që është gjëja më e mirë. Në këshilla më e mirë është vërtet është kjo. Në trauma që nuk duken shumë serioze realisht, të mjeku familjes të orienton ku do shkosh. Nuk është nevoja të bredhësh, do themi, lart, poshtë, pyet këtë, pyet atë. Mjeku familjes prandaj është. Të këshillon shumë mirë. Do shkosh te filan mjek. Ai është përgjegjës për këtë punë, ai do të japë zgjidhje më të mirë. Është gjë më mirë. Kjo është ta dush veten. Po. Do të falenderoj që ishit me ne. Faleminderit ju. Atë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni, duke ju falendëruar që na ndoqët. Ju lë takim në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.